Falenderimet e pa numërta qofshin për Allahun Xhelalushanuhu, krijuesin e botëve, paqja dhe bekimi i Zotit qofshin profetin Muhammed alayhis salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që ndjekin rrugën e profetit ton deri në fundin e kësaj bote. Në ajetin e sipër cituar, Allahu Xhelalushanuhu urdhëron e thotë: "Dhe nëse ju përpiqeni të numëroni begatitë e Zotit, nuk do të mundni dot, por se Zoti është ai që fal shumë dhe mëshiron shumë." Kurse profeti i nderuar, paqja dhe bekimi i Zotit qofshin mbi të, thotë: "Kush nuk falenderon njerëzit, nuk falenderon Zotin." Të nderuar vëllezër dhe motra, kur hapim Kur'anin, surja e parë me cilën ndeshemi është surja El-Fatiha. Në surën Fatiha, pas Bismillahirrahmanirrahim, kemi ajetin Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Falendrimi takon Zotit, krijuesit të botëve. Këtë sure, po të përmbledhim bashkë të gjithë sunetet dhe farzet brenda një dite, Zoti neve na urdhëron ta themi 40 herë. 40 herë në ditë ne themi surën Fatiha. Dhe 40 herë në ditë ne falenderojmë Zotin duke thënë pikërisht tek ajeti i parë kur themi Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Pavarësisht falënderimet e panumërta që ne njeriu duhet i bëjë Zotit, Zoti e kërkon nga robi i tij që 40 herë në ditë ai të thotë këtë sure dhe në këtë sure Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Kur shikojmë komentet e kësaj sure apo këtij ajetit më saktë në veçanti, kemi komente shumë të gjëra për cilën dietarët e mëdhenj të Islamit kanë folur gjëra gjatë. Por për të ardhur pak në Shqipëri, për të ardhur pak tek Hafiz Ibrahim Dalliu, dietari ynë i madh shqiptar, përveç lavdet e falënderimit që ne duhet i bëjmë Allahu Xhelalushanuhu, ai thotë diçka specifike. Thotë: "Fjala hamd do të thotë të falenderosh dikë që ka bërë një punë të bukur me vullnetin e tij." Pra, të falenderosh dikë për dijen e tij, të falenderosh dikë për bujarinë e tij. Kjo gjë është e pëlqyeshme tek Allahu Xhelalushanuhu. Por nuk është e pëlqyeshme tek Zoti të falenderojmë një person për bukurinë e tij. Kurse Haxhi Vebi Dibra thotë: "Edhe lavdërimet që njerëzit i bën njëri tjetrit, i përkasin vetëm Zotit, pasi është ai, Allahu Xhelalushanuhu, që i shtyn njerëzit që ata të falenderojnë njëri tjetrin." Njeriu është krijesa më e bukur dhe më e përsosur që Allahu Xhelalushanuhu ka krijuar në rruzullin tokësor. Vetë Zoti e bën të ditur në Kur'an, Bismillahirrahmanirrahim, "Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim." Neve e kemi krijuar njeriu në formën, në mënyrë më të bukur, më të përsosur. Por, gjithçka që Allahu Xhelalushanuhu ka krijuar në rruzullin tokësor, e ka krijuar për të shërbyer njeriu dhe njeriu për të adhuruar Allahun Xhelalushanuhu. Ky është misioni në tokë i njeriu. Pra, njerëzit duhet ta falenderojnë Allahun me çdo mundën. Por fatkeqësisht shikojmë që njerëzit falenderojnë pak. Falenderojmë pak sepse ne këtë e shohim qartë dhe Zoti ne e bën të ditur në Kur'an kur thotë Bismillahirrahmanirrahim wa qalilun min ibadiy shukur. Robët e mi falenderojnë pak thotë Allahu Xhelalushanuhu në Kur'an. Ne e bën vetë Zoti të ditur në Kur'an. Të nderuar vëllezër dhe motra, dy ditë janë shumë të lumtura për njeriu. Dita e parë është dita kur ai lind. Dita e dytë është dita kur ai e kupton sepse ka lind. Dita kur ai kupton qëllimin pse ka ardhur në këtë botë, cili është misioni i tij në këtë botë, çfarë duhet të bëjë dhe ku do shkojë. Kjo është dita tjetër më e lumtur. Megjithse më i dashuri i Zotit, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, përpiqej dhe mundohej në mënyrë dinjitoze që detyrën e tij ta kryej sa më mirë. Ja një sekuencë, ja një fragment nga jeta e tij. E tregon bashkëshortja e vet, Hazreti Aisha radhiyallahu anha.
një ditë thot natën, pra natën, zgjohem thot dhe shikoj profetin duke adhuruar Allahun Xhelashanu, duke falur namaz. Bi përsëri në gjumë, qohem prap e shikoj që akoma vazhdon duke fal namaz. Bie në gjumë disa herë thot dhe kjo vazhdon deri në thritjen e ezanit të sabahut. Pastaj thot Hazreti Aisha, shikoj këmbët e tij ishin të fryra, të entura. Shikoj vendin kur ai vënte ballin, sejdja, vendi aty ishte i lagët nga lotët që kishte dhënë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kur pash të gjendje thot e pyeta, "O i dërguari i Allahut, kur Zoti ty t'i ka fal gjunat, gjitha gabimet që ke bërë më përpara dhe që do bosh më pas, atëherë pse e mundon veten kaj shumë?" Si që e përgjigja profetit alaihi wasallam, shumë do me thënë se, pra ishte Habibullah, ishte i dashur i Zotit, profeti thot, ja Aisha, e la e ku në abdën shekura, o Aisha thot, a mos të bohë mu një ropë falenderus? Profetit alaihi wasallam zgjodhi falenderimin, falenderimin që duhet i bëjë Allahu Xhelashanu. Po si duhet jetë falenderimi? Ndoshta me një fjalë dhe kaq, apo ka dhe kuptime më të gjera? Dietarët falënderimin e kanë ndarë në tri kategori. Pjesa e parë thënë, ne duhet të dim shumë mirë që çdo begati, çdo mirësi vjen prej Allahut Xhelashanu. Dhe çdo gjë tjetër është vetëm sebeb, është vetëm shkak që kjo begati të mbërri tek njeriu. Pra, çdo gjë, flasim njeriu, koha, vendi, rrethanat, dukurit natyrore, çdo gjë është sebeb, është faktor që begatia dhe mirësia Allahu Xhelashanu të mbërri tek ne. Por duhet të dim shumë mirë që kjo vjen prej Allahu Xhelashanu. Kjo është shumë e rëndësishme, pika e parë. Madje profeti Musa alayhis salam e pyet një herë Zotin dhe i thotë: "O i madhi Zot, me fuqinë tënde, me madhështinë tënde e krijove Ademin dhe i dhe atij lloj-lloj begatish, e vendose midis të mirave. Si të falenderoj ai?" Allahu Xhelashanu i përgjigjet Musës: "O Musa, ai e dinte shumë mirë që këto begati vishin prej meje." Pika e dytë që thënë dietarët është që begatia që neve na dhuron Zoti nuk duhet të na hutoj. Nuk duhet të na zej gaflet, të zijim në gafil, domethënë përballë kësaj të mirë e mirësisë dhe të harrojmë Zotin. Përkundrazi, njeriu duhet të shtojë falënderimin dhe njëkohësisht duhet të dhurojë, duhet të japë. Zotit ta jep, ja jep dikujt disave, por që ata t'japin zekatin, t'japin sadakan në format nga më të ndryshme. Pra, pika e dytë është që begatia dhe mirësia që ne jep Zoti nuk duhet të na hutojë dhe neve të harrojmë Zotin, por përkundrazi ta shtojmë më tepër duke falendëruar Zotin dhe duke e ndarë dhe me tjerët. Pika e tretë është thotë që ky falendërim të bëhet si me fjalë, po ashtu edhe me vepra, thënë dietarët. Pra, edhe me fjalë duke shprehur falënderimin ndaj Zotit, por edhe me vepra, duke ju bindur të gjitha urdhrave të Allahut Xhelashanu dhe duke ju larguar rebelimit ndaj tij. Një ditë profeti Muhammed alayhis salam e pyet njërin dhe i thotë: "Si u gdhive?" Ai i thotë: "Mirë." Profeti e përsërit pyetjen: "Si u gdhive?" thotë. Ai i thotë: "Mirë." Përsëri, profeti e përsërit pyetjen: "Si u gdhive?" thot. Herën e tretë ai thot: "Elhamdulillah, mirë." Këtë përgjigje prisa prej te, thot profeti alayhis salam. "Elhamdulillah, mirë." Pra, ose sipas shprehjeve tona, shkëlqyr Zotit, mirë. Pra, janë shprehje që tregojnë falënderimin ndaj Allahut Xhelashanu. Dhe ne këtë duhet ta bëjmë program jete, të jetës sonë. Pra, falënderimin ndaj Zotit, besimtari duhet që në çdo situatë, në çdo rrethan, ai ta bëjë një program jetë ose ta fusin në fjalorin e vet, le të themi më mirë. Falënderimin ndaj Zotit Xhelashanu. Dhe duke u bërë i tillë, pikërisht bëhemi nga ata njerëz për të cilën profeti alayhis salam ka dhënë një përgëzim, nga ai grupi i falënderuesve. Kush është grupi i falënderuesve? Një ditë profeti alayhis salam ishte mbledhur kështu bashkë me shokët e tij dhe po fliste dhe i thotë: "Ditën e gjykimit do të ngrihet një thirrës dhe do të thotë: të ngrihen grupi falënderuesve. Ata do të ngrihen. Atyre do të jepet një flamur dhe do t'i thuhet shkoni në xhennet." Një nga pranishmit, shokët e tij, e pyet: "O i dërguari i Allahut,
Po kush janë këta? Kush është ky grup falënderuesish? Profeti alayhis salam i përgjigjet. Elledhine yeshkurun Allahi ala kulli halin, dhe një transmetim tjetër, elledhine yeshkurun Allahi ala kulli shein. Ata njerëz, ai grup njerëzish, thot profeti, janë ata të cilët e falenderojnë Allahun xhaleshanu në çdo gjendje qofshin. E falenderojnë Allahun për çdo gjë. Prandaj edhe hadithi tjetër për ta përmbyllur, që është shumë domethënës për çdo besimtar dhe një farë ekuilibri që mban një besimtar në jetën e përditshme, është midis falënderimit dhe durimit. Dhe thot profeti alayhis salam, është e çuditshme jeta e besimtarit, thot. Kur ato e gjen një gjë e mirë, ai e falenderon Allahun dhe për këtë ai merr sevap. Dhe kur ato e gjen një gjë e keqe, ai bën durim. Dhe për këtë ai merr sevap. Pra në çdo gjendje qoftë besimtari, i cili vepron me këto dy kriteret, që mos të harroj Zotin në falënderim, një, dhe mos të bëhet rebel, domethënë ndaj fatkesive ose ndaj gjërave, në momenti që nuk bëhet rebel ndaj tyre, por bën durime për hir të Allahut, në të dyra këto gjendje, besimtari fiton sevape dhe është në rrugën e Zotit dhe duke marrë dhe kënaqësinë e tij. Lutim Allahun xhaleshanehu të na bëj nga njerëzit që falenderojnë atë më së shumti, nga ky grup falënderuesish. Lutim Allahun xhaleshanehu të na bëj njerëz të përkushtuar, të devotshëm ne vetë pa dhe familjet tona. Nuk duhet t'i harrojmë asnjëherë në lutjet tona familjet. Të shikimtarët tonë, asnjëherë nuk duhet t'i harrojmë. Lutim Allahun xhaleshanehu të na bëj të suksesshëm në gjërat që e kënaqin Krijuesin ton. Amin.